Vendosi të ishte hermetike dhe e nisi me gazetarët të interesuar për mungesën e evidentuar nga operacionin ndërkombëtar i monitorimit gjatë seancës për të në komisionin e vetingut. Lutem mos më bezdisni. Por bezdia nuk ju nda prokurores Marku deri në përfundim të mbledhjes së komisionit të ligjeve, ku raportoi mbi gjendjen e kriminalitetit për vitin 2017. Krimet me përqindjen më të lartë për vitin e shkuar ishin vjedhja e pasurisë, krimet ndaj rendit dhe sigurisë publike, ato ndaj regjimit juridik të tokës dhe krimet ndaj fëmijëve dhe martesës. Në bazë qarqesh, përqindja me ulët e kriminalitetit i përket Dibrës dhe më e larta qarku të Florës. Opozita shfrytëzoi rastin për ta ballafaquar kryeprokurorën e përkohshme me veprimet dhe mosveprimet e saj dhe institucionit që drejton, për ato çfarë Silia Blu konsideron shkelje të ligjit dhe kushtetutës. A ka patur prokuroria e krimeve të rënda kohën që ju keni ardhur çështje në ndërtim që lidheshin me deputet apo ministra socialist? Nëse po, mbasi erdhët ju, çfarë është bërë me këto dosje? Mbi bazë janë bërë emërimet dhe shkarkimet e drejtuesve të prokurorisë. Si ka mundësi që prokuroria e Tiranës u vu në mes të natës në dispozicion të një trafikanti të dënuar droge, siç ishte Agron Xhafaj, dhe veproi e përsëris brenda 24 orëve? Kjo prokurori që duhet e tonte Agron Xhafën veproi 4 ditë pasi ishte publikuar materiali. Marku përgjigjet i dhaj bezdisur. Ndërhyrjet e mia në çështje konkrete mi ndalon ligji. Dhe çështjet që ju pyetët janë të karakterit konkret. Pra pyetët për ministra, deputet, unë nuk kam dieni për këtë. Më vjen keq zoti deputet, unë nuk e kam një informacion të tillë. Për sa i përket emërimeve dhe shkarkimeve, kam zbatuar me korrektesë kushtetutën dhe ligjin. Kam zbatuar dispozitën tranzitore, kam bërë caktimet përkohshme të prokurorëve në disa funksionit caktuara. Kjo është në kompetencën që lejon dispozita kalimtare. Caktimet e përkohshme nuk kanë një procedurë që duhet ndjekur, ato janë të përkohshme, nuk ka procedurë ligjore që më detyron. Gjithashtu, të gjitha vendime që janë marrë prej meje janë certifikuar edhe nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit. Ishin mos përgjigjet ato që nxitën opozitën. Për hartime, zotri, merreni ke partia, si e kemi prokurore politike private. Atë a e dëgjuat zonjë që thonë që është arrestuar, apo është shëtuar, apo është para drejtësisë një pand e trafiku të drogës? A ka qenë vërtet që prokuroria krimeve të rënda deri kur erdhi zonja në atë drejtim? Të gjitha aksionet kryesore për kapjen e drogës dhe toneladave drogës i organizonte ajo? Dhe sot, a keni dëgjuar që prokuroria të angazhohet në arestin në kapjen e një sasie droge në Shqipëri? Jo, sepse të gjithë i kapë vetëm antimafia italiane dhe asnjë nuk kapë këtu. Kush, pse u shbë prokuroria përgjithshme? Kjo është çështja. Pse sa erdhi ajo ulë karrige u mbyll çështja e Sajmir Tahiri? Pse nuk apelua vendimi i Ciprakës, që ka qenë rregull normal? Pse nuk ka asnjë të dhënë për hetimin e 613 kg kokainë të kapur në Durrës dhe pse dështoi ai aksion? E para njëherë un prisja këtu kërë prokurorën e përgjithshme e përkohshme që të loj titulli i keni caktuar, këtu neve nga ka ardhë zonja nuk e di. Tu është zonja nuk e di, nuk di këtë, nuk di këtë, nuk di atë. Kreu i Komisionit Ulsi Manja i doli në mbrojtje përfundimisht për mes kartës tashmë të vjetër të mbylljes së mbledhjes. Duke i mohuar kështu edhe deputetëve të mazhërancës mundësinë e pyetjes së titullarit të institucionit të prokurorisë së përgjithshme rreth raportit të kriminalitetit për vitin 2017. Me këto shkelje flagrante të godit e tiko sjellës deputetit, të deputetit Balliu, u këtu e konsideroj të mbyllur mbledhjen e komisionit të ligjeve për ditën e sotme. Për të mbrojtur protezhen e tij sipas opozitës, e cila denoncimin e përcolli edhe nga jashtë dyerve të komisionit. Fakti që Ulsiu, i cili dihet që ka një lidhje pak më të ngushtë se sa të tjerët me zonjën, duke parë që zonja ishte në vështirësi, bëri një akt, në fakt është akt i përsëritur i këtij parlamenti, duke kërkuar të mbyllë gojën opozitës dhe njerë. Mbylli në mënyrë krejtësisht të pa rregullt komisionin, ndërkohë që ishte në kulmin e pyetjeve cilat sigurisht do drejtoheshin nga deputetët e opozitës. Këtë gjë e bën Gramoz Ruçi në seancat e tij të parlamentit,
Të njëjtën gjë bëri dhe Ulsi Manja sot, duke mbyllur në mënyrë arbitrare zhvillimin e punimeve të Komisionit Ligjeve.